بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شكوز داشر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاكوها من أميسيون انتون ترغلت سكرتة اللوتيس نكت أميسيون چه پمندوها من تفلاسم پر شكاچت چه نيحاپن ديرن پرانيمت اللوتيس دا جداشتو پترغوين پر ولرن اتچنوريت رب اتصلي لوتت واجدمشت. Dhe gjithashtu do të munduhemi që të sqarojmë edhe diçka nga bujaria e madhe e Allahut Azza wa Jall, se ai është pranuesi i lutjeve. Ai ka shtrirë dorën dhe pranon çdo lloj kërkese nga robi, vetëm me kusht që robi të di se cilën derë ta trokas. Që robi të di se duhet ta lutë Zotin e tij, duhet ta lutë atë dhe ta adhurojë atë dhe të kërkojë nga ai çdo nevojë të tij, e pasoj çështja e pranimit është çështje që Allahu ta garanton dhe Allahu Azza wa Jall nuk e thën fjalën dhe premtimin e tij. Sot do të flasim, të dashurët e mi, për pranimin e lutjeve. Allahu Azza wa Jall premton se do t'u pranoj të gjitha lutjet. Dhe ky premtim i Allahut Azza wa Jall, sikurse të gjitha premtimet e tij subhanahu wa taala, është premtim i vërtet. Allahu e thot dhe e flet të vërtetën. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. Ako kush që flet diçka më të mirë se sa Allahu. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ. Dhe ako kush që flet më të vërtetën se sa Allahu Azza wa Jall. Allahu thot, مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيْ. Tek une nuk ndrën fjala. Do të thotë fjalën e dhënën e mbaj, që ndroj pas saj. E Allahu Azza wa Jall në ka thirur njeve që të lutemi. Dhe në fund të kësaj thirjeje në ka premtu. Qfar premtimi? Premtimi tjë është se une pranoj lutje. Une ju përgjigjna kërkesave, lutjeve, duave tuaja. Premtimi po të ishte në rafshin njerëzor, nga një njeri i cili, ta zonë, këtu po qesim një presi edhe po e marim një shambull, një njeri i cili është shumë bujar, shumë fisnik, rrjedh nga një familje me një pozit shumë të lartë, dhe njerëzit vazhdimisht shkojnë dhe trokasin derën e ti, dhe gjithmonë u del në krah atyre që vinë për të kërku ndihmë. Dhe ky një ditë prej ditësh del dhe thot, unë e kam derën e hapur, dhe të gjithë ata e din, të gjithë njerëzit e din se qëfar bujarije, qëfar fisnikrije ka ky njeri. Dhe thot, unë e kam derën e hapur, kush dhe që ka nevoj, kërkes, let vitek on ja plotsoj do thot ja mundësoj që ti plotsohet aty kërkesa dhe ja pranoj ndërmjetësimin dhe ja pranoj do thot dëshirën e tij ja realizoj edhe kështu me radh. Dhe njerëzit e dinë që ky me të vërtet është i tillë. Me të vërtet është i tillë, atëherë thirrja e tij për kët do të nxjis njerëzit që të drejtohen ka dyert e tij, sepse e dinë që fjala e tij është e vërtetë dhe e dinë praktikisht që gjithmonë ka qenë krah të njerëzve, në krah të atyre që kërkonin dhe jam synin këti njeriu. Vëllezër të dashur dhe motra të nderuara që na ndiqni përmes këtij emisioni. Ta dim që thirrja e një njeriu për diçka të tillë, sa ka mundësi të jetë reale, sa ka mundësi të realizohet, sa ka mundësi të jetë i sinqert ai, ka mundësi shumë, por aftësit e ti janë të kufizume. Bagajë i ti, të ardhurat e ti, mundësit e ti janë të kufizume, sepse njeri ju me gjithë shaka është të kufizume, sepse gjithësia në te është edhe tuka dhe njerëzit është e kufizume. Që do thotë, ai qëfar do premtimi që e jep, ka për ti ardhë fundi. Qëfar do fjale që e jep, ka për ti ardhë fundi i asoj fjale së ti. Pse? Sepse ai është i kufizume. Ai është i varfër, ai është i nevojshëm për diçka të caktuar. Hiç, ai premton don Zoti që të vdes ai dhe nuk realizon premtimet. Don Zoti që ta varfëroj ato dhe nuk realizon premtimet. Don Zoti që ti sprovoj të tjerët dhe t'u tregoj ato nëse ky njeri është i varfër, nuk ka mundësi më shumë sa kaq, edhe
njerëzit pastaj i humbin shpresat. Ky shembull është vetëm sa për ta për afru pak atë që do ta flas. Ajo është se një njeri pa marë parasysh pozitën e ti, pushtetin e ti, pasurin e ti, mundësit e ti dhe kështu më radhë, aj kur premtan, shumë njerëz i besojnë premtimeve të ti. Shumë njerëz e marrin fjallën e ti si kur me qenë 100% e sakt. Sepse thu, po aj më premtoj, aj më thiri dhe më tha, eja tek unë ta kry nevojën, unë të ri mas, unë të përkrahi, edhe thu, po aj se them fjallën e vetë. Ai nuk e tradhon askend. Ai është me të vërtet burr që e mban fjalën. Krejt këtu i thojnë njerëzit për njerëzit. Qoftë ata njerëz të mëdhaj që kanë pozita të larta, që kanë udhëhesi të caktuara dhe kështu me radhë. Por jo rallë herë edhe ata njerëz mashtruhen dhe tradhtohen. Qoftë edhe pa qëllime të këqija, por nuk u mjafton që gjithë njerëzve të ua këry në dikush nevoja, gjithë njerëzve të ri për balë dikush, gjithë njerëzve të ua plëcej dëshira dikush. Ndërsa, dalim tek tema jun. Allahu Azogjel kur thret, fillimisht, në thirjen e ti nuk ka interes që pret nga Robert. Ndërsa, njeri ju qëfar do pozite që të ketë, dhe sa do që të ndihmoj të tjerve, pret interes për e tëre, qoftë edhe lavdata, qoftë edhe falenderime, qoftë edhe përmendje të ti dhe të veprimtarisë të ti. Ndërsa Allahu Azogjel nuk pret diçka til nga robërit e ti, sepse ai nuk ka nevoj që të falenderohet, nuk ka nevoj që të lavdrohet nga robërit, sepse ai është i falenderuari dhe i lavdëruari dhe i madhruari dhe i adhuruari, edhe nëse askush nuk e falenderon, nuk e madhron, nuk e adhuron. Allahu Azogjel është i adhuruar edhe nëse njerëzit në tokë nuk e adhurojnë. Ai është ilahun fissema, është i adhuruari i krejtësive. Që do të thotë nëse në tokë njerëzit nuk e adhurojnë, nuk e falenderojnë, nuk e madhurojnë, nuk zbatojnë ligjet e ti, nuk urdhrojnë për fenë e ti, nuk ndalojnë nga të këqijat që janë ndeshme obligimet e ti, krejt u banor të qijeve. Dhe krejt gjallesa tira pos njerëzve, janë duke e falenderu, duke e madhuru, duke e adhuruate. Për këtë nuk i shtohet Allah të Azogjel pushtetit nëse aj falenderohet nga ana jote, apo mohohet nga ana ti tjetrit. Nuk pakson kjo diçka tek Allah, apo nuk shton kjo tjetra. Por, Allahu nga mirësia e ti, nga bujaria e ti, nga frytet e mdhat emrave dhe të cilësive të ti të pluta, dëshiran që ti thras njerëzit dhe tua mundësoj atyre këtë përgjigjen dhe thirjes dhe ftesës e ti, pastaj tua japë atyre kërkesat, tua pëllësoj atyre dëshirat, tua largoj atyre brengat, ti shpërblej ata me të mira në këtë dhe në botën tjetër. Sepse Allahu Azogjel është bujar, Allahu Azogjel është fisnik, Allahu Azogjel është sunduesi, pushtet mbajsi i krejt kësaj gjithësie, sepse është edhe kërjusi i tëne, dhe nuk mohohet e drejta e ti që të veproj në këtë gjithësi atë që ai dënë, sepse ai është sunduesi, ai është kërjuesi, ai është furnizuesi, ai është mbikëqyrësi kësaj gjithësie. E kjo mbikëqyrësi, furnizuesi, ai që pasuria e ti nuk ka fund, thesart e të mirave ti nuk përfundojnë, ai po na thret. Thotë Allahu Azogjel, wa kale rabbukum ud'uni, estejib lekum. Dhe tha zotë juaj, ud'uni, më lutni mua, që të përgjigjem lutjeve tua. Fillimisht të dashur shikues, fillimi i ajetit është shumë shpresëdhënës. Sepse ajeti po fillon dhe tha Zoti juaj, që do të thotë nuk ju drejtu Allah duke i thënë Muhamedit alayhis salam, wa qala rabbuka, dhe tha Zoti yt. Që të kuptohet se përgjigja në kërkesat dhe në duat dhe në lutjet
e Muhamedit është e garantume, sepse po thot dhe po thot Zoti yt o Muhammed, lutëm të përgjigjna. Po Allahu po thot në shëms, wa qala rabbukum, dhe po thot Zoti juaj. Çdo sa në këtë gjithësi është rob dhe krijesë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe çdo sa në këtë gjithësi e ka një Zot. Ai është Allahu Azza wa Jall. Dhe Allah po i drejtohet njerëzve duke thënë dhe Zoti juaj po thot që secili prej jush ka hise në kët premtim të Allahut Azza wa Jall. Ud'uni astajib lakum. Më lutni mua që t'ua pranoj lutjet. Do thot kushti është që ne ta lusim Allahun Azza wa Jall. Premtimi i tij e që Allahu nuk e them premtimin e tij dhe nuk ua humb njerëzve shpresën që e kanë karshi ti, dhe nuk i kthen të me duar bosh rëbët e ti, Allahu po thot, este gjibilekum, unë ua pranaj lutjet, ua jap atë që kërkone, dhe u përgjigjem ftesës suaj. Në shumë nga hadithet e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, përmendet se Allahu Azza wa Jall përgjigjet në lutje, përgjigjet në kërkesat e robëve, ua jap kërkesat që ata i kanë, ua pëllëtësën dëshirat, ua largën brengat, i furnizën me të mira të dynjas dhe të ahiretit, dhe kështu me robë. Sepse, Allahu Azza wa Jall është i turpshëm. Ka orë në hadith të vërtet që transmetuan Abu Dawud, Tirmidhiu dhe Ibn Majaja nga Salman el-Farisi, radhiyallahu anhu, në të cilin thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna allaha hayyun kerim yastahyi min abdihi. Allahu azza wajal, po pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu azza wajal është i turpshëm dhe është bujar. Turprohet që robit të tij, i cili ja ka drejtuar duart atij, do thot i ka ngrit duart tek Allahu azza wajal, turprohet që ati t'ja kthej duart zbrast, t'ja kthej duart pa ja pranu kërkesën, t'ja kthej duart pa ju përgjigj në lutje, t'ja kthej duart pa e jep atë që e ka kërku rubi. Sepse Allahu Azza wa Jall është i turpshëm. Nuk kënaqet Allahu Azza wa Jall vetëm me lutje në rubit për deri sa rubi kthejet me duart zbrast. Por Allahu Azza wa Jall turprohet këti robit të ti që ju ka përgjigj ftesës Allahot për lutje, të mos i përgjigjet Allahu me pranim. Kjo ka përgjigj Allahot, ka dit se duhet më drejtu ka aj, atër Allahu Azza wa Jall nuk ja këthen duart e ti zbrast, po gjithë se si ja pranon dhe ja jep atë që ka kërku kjo rob. Pasi që kjo ka dit se ku kërkuhet, pasi që kjo ka dit se qfar dere apo cilën dirë duhet që ta të raket. Në këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e kuptojmë përveç bujarisë Allah Azza wa Jall, po e kuptojmë kujdesin e madh ndaj robit të tij dhe atë që Allahu Azza wa Jall nuk dëshiron robërit e tij t'i kthej bosh. Nuk dëshiron robërit e tij që të kenë Allahu na rujt mendim të kesh për të. Të thonë, ne bënëm lutje, ne bënëm dua, ne e lutëm Allahun, pse nuk na i përgjigje, pse nuk na u përgjigj, pse nuk na i pranej. Allahu Azza wa Jall nuk dëshiron diçka të tillë. Bile edhe nga shkaqet e mos pranimit duas është që njeriu të ngutet në dua, ashtu si inshallah do të përmendim kur flasim për pengesat e pranimit të lutjes. Por, ajo që tash është shumë e rëndësishme të kuptojmë se Allahu Azza wa Jall dëshiron nga ti dhe nga unë që ta lusim atë. Dhe na premton pranim. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhi salatu wassalam tregon se Allahu Azza wa Jall ka kohë të caktuara që e shtrin dorën e pranimit të lutjeve. E hap mundësinë që të pranohen lutjet e robëve. Dhe kjo në veti ngërthen edhe një nxitje që robërit ta shfrytëzojnë këtë kohë për lutjet të tëne, për kërkesat të tëne, për kërkim falje dhe kështu me radhë. Kohët të tila janë shumë, kohët të tila janë shumë, gjendjet të tila ka plët, shumë për tëre do t'i përmendim veçmas, por
Ajo që dëshiroj ta përmendim tash në këtë emision është se pejgamberi alayhi salatu wasalam tregon që Allahu azza wa jall zbret në qiellin e dynjas çdo natë në pjesën e tretë të saj, domethënë në pjesën e fundit të natës, zbret Zoti te bareke ve teala në qiellin e dynjas dhe thret: Men yed'uni fa astajiba lah, men yes'aluni fa u'tiya, men yastaghfiruni fa aghfira lah. Thret Allahu azza wa jall: Kush më lutet që t'ja pranoj lutjen, kush kërkon diçka nga on t'ja jap kërkesën e tij, dhe kush më kërkon falje që ta falj atë. Deri sot hyn koha e namazit të sabahut, vazhdon kjo gjendje dhe vazhdon kjo ofertë dhe vazhdon kjo mundësi e artë për pranimin e lutjeve, për realizimin e kërkesave tona dhe për kërkim falje. Këtë hadith nga pejgamberi alayhi salatu wasalam e shënojnë hiç më pak se ose e transmetojnë hiç më pak se 28 shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe e shënojnë gjithta koleksione duke filluar nga Buhariu dhe Muslimi, dhe padyshim që është një prej haditheve madhështore që tregon mundësinë e artë që e ka robi çdo nat për që ti realizohen kërkesat e ti, dëshirat e ti, të pranohen lutjet e ti, të kërkon falja dhe të pranohet kërkimi faljes e ti, dhe kështu me radhë, Dhe kjo pa dyshim që të regon për mëshirën e pafund të Allahut Azza wa Jall, dhe për kërkesën e ti të pafund që robëve të ti ti afrohet dhe ti afrohen mundësi që ata të bëjnë lutja dhe të pranohet atën e lutja. Të dashur shikues, është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë këtë hadith drejt dhe të dim se kur pejgamberi alayhi salatu wasalam e tha këtë hadith dhe tregoi për Allahun azza wa jall, se Allahu çdo natë e jep këtë mundësi, e afrojnë këtë mundësi të kërobrit, njerëzit nëzitonin që në këtë kohë kur thret lartë madhria e ti subhanahu wa ta'ala, ti jenë të gatshëm me kërkesat e tëra, ti jenë të gatshëm me kërkim falje, ti jenë të gatshëm me duat e tëra, që momenti i duhur të ketë edhe vepra që neve në duhen, të thëtë të ngrisim në kohën e duhur kërkesat, lutjet, duat, kërkim falje tona që Allahu Azza wa Jall ti pranoj. Askush nuk u fut në debate rreth këtij hadithi që ta nxjerrin atë nga konteksti, por që të gjithë shokët e pejgamberit alayhis salam u munduan që ta realizojnë në jetën e tyre dhe ta gjallërojnë jetën në bazë të këtij kuptimi që afroi ky hadith, dhe ajo ishte wabil asharihum yastaghfirun, që edhe Allahu aludon në te, dhe në kohën e syfyrit, do të thotë pjesa e tretë e natës, në atë kohë njerëzit e mirë ngriteshin dhe kërkonin falje. Njerëzit e mirë të lashet i lenin që në atë kohë t'i paraqesin tek Allahu Azza wa Jall. Njerëzit i lenin duat e tyre që në atë kohë t'a lusin Allahun Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall, kur vëllezërit e Jusufit erdhen dhe kërkuan falje tek Jakubi, tek baba Jusufit alayhi salatu wasalam, dhe than: O baba jon, inna kunna khatiin, ne ishim gabimtarët, ne gabuam karshi vëllaut ton Jusufit, kërko falje tek Allahu për ne. Tha: Saufa astaghfiru lakum rabbi, më vonë do të kërkoj falje për ju. Dietarët thonë se Jakubi alayhi salatu wasalam tha: Më vonë do të kërkoj falje për ju në pjesën e tretë të natës, sepse është koha ku pranohet kërkim falja. Dhe për këtë aludon Kurani dhe aludon jeta e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe aludon shumë tekste të Kurani dhe të sunetit që pjesa e fundit e natës konte shumë bereqet dhe konte shumë sekrete. Ai njeri i cili dëshiron ndryshimin e jetës së tij në këtë dhe në botën tjetër, ndryshimin e gjendjes së tij, braktisjen e veseve të këqija, do thot arritjen e aspiratave të tij të mira, le të shfrytëzon këtë pjesë të natës për këtu, sepse Allahu po i premton se ka me të pranu lutja jote, ka me të realizu kërkesa dhe ka me të pranu kërkim falja. E lumë për atë person i cili din të shfrytëzoj këte. Lumë për atë person që e kupton drejt dhe e fut në zbatim, në praktik këtë që e tham
dhe ju ai i cili munduhet që rrëfësoj të debatoj dhe ta humb shpërblimin dhe mundësin që përmendet në këtë hadith të vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi jonë Muhammedi alaihi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili më së miri e shfrytëzon të këtë kohë, sepse është koha e pranimit të lutjes, është koha e dhurimit të asoj që kërkuhet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe në një hadith tjetër, ku Muhammedi alaihi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tregon se Allahu azza wa jall ka për të na dhën atë që e kërkojmë dhe ka për të na pranu lutjet tona dhe ka për të na ruajt nëse kërkojmë nga ai ruajtje dhe kështu me radhë. Është hadithi i njohur që është në Imam Buhariu në koleksionin e tij të vërtetë në Sahih, ku Muhammedi alayhi salatu wasalam tregon se Allahu azza wa jall, do thot hadithi kutsi, Allahu azza wa jall tregon se ai që ma ngacmon një rob timin, një të dashur timin, unë i shpallja ati luft, hadithi njohur. Dhe vazhdo në robi që të afro të kallahu, fillimisht me kryrë një obligime, pasaj me kryrë një veprave na file, deri sa të arri dashurin Allahot, pastaj, kur arri e dashurin e ti, Allahu e rrunë shikimin e ti, dëgjimin e ti, dorën e ti, këmbën e ti, dhe në fund, hadithi po thot, dhe kjo është dëshmija për këtë që ne dëshirojmë të flasim, thot, wala in se eleni le u'tijenne, wala in iste adheni le u'idhenne, dhe kur ky rab kërkon diç nga un ja japate, kur ky rab kërkon mbrojtje ka hon tek un e mbrojate, kur ky rab lutët ja pranoj lutjen. Ne po e kuptojmë që Allahu azza wa jall e ndërlidhi në këtë hadith pranimin e lutjes me disa kushte. Por ajo që neve na intereson për këtë emision është që ta dim se Allahu azza wa jall pranon lutjet. Allahu azza wa jall i realizon dëshirat dhe kërkesat e njerëzve. Allahu azza wa jall pranon teuben, istighfarin, kërkimin e faljes. Allahu azza wa jall pranon kërkimin e furnizimit që robërit kanë nevojë për to, nëse i drejtohen atij ashtu siç don Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të dashur shikues, duhet që ta dim se besimtari i cili e din se e ka një Zot që vetëm ai është meritor për adhurim dhe për lutje, atëherë sahar që e troket derën e tij, Allahu azza wa jall gjithsesi ja pranon atë lutje, sepse po të mos ishte kështu, pse Allahu azza wa jall ja kishë mundësu këti që ta lusë. Transmetuohet nga Omeri radhiyallahu an, i cili thoshte, përderisa Allahu më zgjon nga gjumi që ta lus atë, e di se dëshiron ma pranu lutjen. Përderisa i më zgjon nga gjumi, është përshëllim që të pjesën e tretë natës, që unë ta lus atë, e di që Allahu dëshiron të ma pranoj lutjen. E për pranimin e lutjeve dhe se çdo besimtarit i pranohet lutja, do të flasim pas një pauze të shkurtër. Shikues të dashur, rikthehemi me pjesën e mbetur, ashtu siç përmenda, do të flasim në këtë pjesë që Allahu azza wa jall pranon lutjet e besimtarit. Çfarë do lutja që besimtari e bën? Çfarë do duaje që besimtari e bën? Allahu azza wa jall gjithsesi ja pranon lutjen. Pse? Por pasi që ai po kërkon nga ne të lutemi, dhe në anën e kundërt po thotë, "Ja u pranoj lutjet," do të thotë çdo lutje jona është e pranuar. Por si shfaqet pranimi, kjo është diçka që duhet të përmendim një hadith pejgamberit alayhi sallatu wasallam që ta kuptojmë më qartë këtë pranim. Sepse disa njerëz mendojnë që pranimi i lutjes është vetëm një formë që të më realizohet ajo që unë po ta kërkes dhe dëshirë. Nëse nuk më realizohet, do të thotë nuk më është pranu lutja. E ky kuptim është jo i plot, jo i sakt. Duhet që ta kuptojmë pak më gjërësisht
këtë përgjigjen e lutjes. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith që këtë hadith është në Imam Ahmedi në Musnedin e tij dhe gjithashtu Imam al-Bukhari në koleksionin e tij Adab al-Mufrad nga Abu Said al-Khudri radhiyallahu an, Muhamedi alayhi salatu wassalam thot: "Ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu ihda thalath." Muhamedi alayhi salatu wassalam thot: "Nuk ndodh që ndoj musliman ta lutë Allahun azza wa jall me një lutje që në të nuk ka mëkat." Do të thotë nuk lutet për diçka që është ndaluar dhe nuk është nuk ka në të lutje për shkëputje të lidhjeve farefisnore. Do të thotë nuk ekziston lutja për mëkat dhe nuk ka lutje për shkëputje të lidhjeve farefisnore. Thotë vetëm se Allahu do t'ja pranoj lutjen e tij. Por ka për t'ja pranu në njërën nga tri forma. Në njërën nga këto tri forma që i ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam. Thot, forma e parë, ose do t'ja shpejtoj atë që ka kërku. Do të thot, do t'i përgjigjet dhe do t'ja jap atë që e ka kërku robi. Robi, njeri ju, në kërkesën e ti, kërkoj që Allahu azza wa jall ta furnizoj me shëndet. Allahu azza wa jall jap shëndet. Kërkoj që Allahu azza wa jall ta furnizoj me pasuri, Allahu do t'i jap pasuri. Kërkoj që Allahu azza wa jall ta furnizoj me fëmijë, Allahu do t'i jap fëmijë. Kërkoj që Allahu azza wa jall t'i largoj atij një breng, Allahu ka për t'i largu brengën. Kërkoj që Allahu azza wa jall t'i mundsoj që të jetë i suksesshëm në një veprimtari të caktuar të jetës së tij. Allahu ka për ta bërë të suksesshëm. Sepse njëra nga tri format e parashitjes së pranimit të lutjes është që Allahu ta jap atë që ti e ke kërkuar. Dhe njerëzit këtë të parën mendojnë se që kjo është pranimi lutjes. Dhe thonë, filani ka bë dua lutje dhe ja ka pranu Allahu. Filani ka bë dua, ka bë lutje dhe se ja ka pranu Allahu. Apo në formën në vetën njëjës, thotë, buna dua, zoti ma pranu i këtë dua, dhe në anë tjetër jëmë të bo që 10 vite dua për diçka tjetër, s'po ma pranën Allah. Ky njëri ka keq kuptim. Saher që je duke bërë dua Allah, është të apranuate, por ti po mendon se vetëm forma e parë është pranimi lutjes. Ndërsa, po je ignorant dhe i dy format tjera që do t'i përmenim. Edhe ato jenë pranimi lutjes. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, e para që Allah t'ja jap ate që i ka kërku. Thot, forma e dytë e shfaqjes së pranimit të lutjes është wa imma an yadkhiraha lahu fil akhirah. Apo Allahu ja deponon shpërblimin e kësaj lutje për në ahiret. Lutja jote, duaja jote, kërkesa jote ishte për diçka të dynjas. Për diçka të dynjas, Allah me të furnizu me këtë, me të alargu këtë breng, me të ajap këtë mirë dhe kështu me radhë. Allahu nuk ta realizoj kërkesën tonë në dynja, sepse aje din që, po nëse tu kishë realizu kjo kërkes, ti mu nuk e kishë lutate. Se e kishë konsideru vjetën që jemi panvarë, nuk kom nevoj tash mu me vazhdu me lutje. E Allahu dëshiron që ti vazhdimisht me lutate, që zëri ytë të ngritët vazhdimisht tek ai, që kërkesa jote të ngritet vazhdimisht tek ai, që vërshmëria jote ndaj Allahut azza wa jall tjetë vazhdimisht me ty, nuk ta jap këtë, ama çdo lutje tone Allahu e pranon dhe e dërgon shpërblimin e saj për në ahiret, ta deponon atje. Sa që në ditën e gjykimit, kur njerëzit dalin para Allahut azza wa jall, kanë me pas shpërblime të mëdha dhe të shumta, dhe kanë më thonë, ja Rab, e nga këtu, këtu kanë me qenë si shkak i lutjeve, që Allahu azza wa jall nuk ja ka pranu me atë pranimin, që shë ne mendojmë, dhe që presim dhe shpresojmë, por ja ka pranu shpërblimin e saj e kalon për në ahirat. Shpërblimin e asaj lutje dhe asaj doje e ka shty Allahu azza wa jall që ti të përfitosh në ahirat. Pa dyshim që njerëzit, kur e shohin vështirësin e ditës së gjykimit dhe nevojën e madhe për shpërblime, për sevape, nevojën e madhe për ibadete dhe adhurime në atë ditë, k-
kanë me shpresu si kur asë një lutja të rëtë mos ishë pranun këtë botë, por krejtë shpërblimi saj të vënohaj për ditë në gjykimit, sepse këtu edhe pa të plëcu dëshira, po mund është me jetu. Pa të largu brengat, po jetoj njerëzit dhe me brenga, pa u shëru njerëzit, po jetoj dhe me smundje, pa të ardhë furnizimi bolshëm, pasurija e mjaftushme, njerëzit po jetojnë në varfërit të skajshme. Por atje, njerëzit kanë me qenë të varfër shumë për një subhanallah, për një la ilaha illallah, për dy rekate namaz kanë me qenë shumë të nevojshëm. Dhe për këtë kanë me shpresu në ditën e gjykimit, sa që asë një lutje të rëtë mos pranojnë këtë botë, vetëm që shpërblimi i saj të ruhej për ditën e gjykimit. E një njëri i cilë e kupton këtë drejt, atër nuk e bartë fare dertin dhe gajlen se a mu pranu me njëherë apo ju, po thotë në përbëjt dua, Allahu e din se që ashtë ma herë për mu, a ma pranën ma realizon këtë but, apo ma lenë për ditën e gjykimit shpërblimi. Kryesorja, unë jëmë duke insistu në lutje, jëmë duke insistu në kërkesën time, jëmë duke insistu që të ngrisë të ka Allahu e zogjel zërin dhe nevojën time. Pastaj ai çfarë vepron është çështje tjetër. Vetëm se është i bindur besimtari se Allahu çfarë do të vepron është për të mirën e tij. Allahu çfarë do të vepron, ta pranon apo nuk ta pranon në këtë dynjë, ta lën për ahiret, kjo është për të mirën tonë. Dhe forma e tretë e shfaqjes së pranimit të lutjes, ashtu siç ka treguar pejgamberi alayhi salatu wasalam, është wa imma an yasrif anhu min as-su'i mithlaha. Apo Allahu Azogjel t'ja largon ati nga të këqijat, nga sprovat, nga telashet, nga belat e dynjas në proporcion të lutjes ati. Që do të thot? Ti lutësh dhe bëndua dhe ingrit kërkesat tua tek Allahu Azogjel, Allahu as nuk të përgjigjet në kërkesën tuana ashtu si që ka kërku ti, do thot nuk t'a jep me njëherë, e as nuk t'a lënë shpërblimin për në ahiret, për në ditën e gjykimit, por si shka ki duos t'i largon ty disa të këqia, disa musibete, disa sprova, të runë ty nga të këqia, të runë ty nga, do të thot, nga gjërat të cilat të dëmtojnë ty një jetën e kësaj bote. Dhe kjo është një nga format e pranimit të lutjes. Sa lutje të dashu shikues janë shkaktar që Allahu të na ruaj neve nga fatkeqësit. Sa lutje janë sebeb që Allah t'i ruaj familjarët tonë nga fatkeqësitë të caktuara. Ti lutesh, o Zot, jepja të mirat e dynjes birit tim. Allahu nuk ja jep atë që ti ke kërku, po Allahu e ruan sepse ka pas për ta goditur një fatkeqësi e madhe. Allahu e ruan dhe nuk e godet ajo fatkeqësi. A ma e madhe kishte me qenë për ty, nëse Allah kishte me realizu kërkesën tonë, kërshi birit tonë, e pastaj të godet ajo fatkeqësi dhe të mos e gëzoj biri atë që ti e lëpshe prej Allahut për te, apo Allah të ruaj fëmijën tonë, familjen tonë, dhe kështu me radhë, në qatë gjendje që është, edhe nëse si ja jep diçka më të mirë. Pa dyshim që kjo e dyta është shumë më e mirë. Por njerëzit janë shumë të ngutshëm. Khuliqa al-insanu min ajal, Allah thot. Njerëzit janë të krijuar, dëgjosh, shumë të ngutshëm janë. Nuk dëshirojnë që ta kuptojnë se kjo ka një urtësi, ka një proces, është këtu një rënditje, dhe është një vullnet dhe dëshire lirë Allahut, që dëshiren ai robin e ti ta ruaj, apo ta shpërblejnë ditë në gjykimit, apo t'ja realizoj ka njëherë edhe në botë dëshiren. Ne jemi këmgojles dhe dëshirojmë me njëherë në realizohet, me njëherë në këtë dynje, e kjo nuk të regon për largë pamësin tonë, për të regon për atë se jemi shumë të mangët dhe nuk jemi fare të hapur që ta kuptojmë urtësin e ligjeve të Allah të Zogjel, e ligjeve të Zotit të Barëke Vëtala, që aj nëse dëshiran të pranën, nëse dëshiran të lenë shpërblimin ditë në gjykimit dhe nëse dëshiran të runë nga një e keqe, që të trija këto janë pranim i lutjes, që të trija këto janë pranim i lutjes, pranim i duas, por të shfaqura në format të ndryshme, ndoshta nëse e shikoj me syrin e drejtësisë, më e pakta, ose dobia më e pakt është të pranimi lutjes më njëherë në këtë botë, me të realizu kërkesa.
ndoshta do bia shumë më madhe është në këto dy tira që ne ndoshta i neglizhojmë dhe nuk e vrejmë fare që ajo është pranimi lutjes. Të dashur shikues, dëshiroj që për fund ta përmendi edhe një ajet që kjo të jetë ndërlidhje me temat që do të vinë në vijim. Ajeti ku Allahu Azza wa Jall në suratul Baqara thret wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ku Allahu Azza wa Jall tregon se është shumë afër robëve të tij dhe i pranon lutjet e lutësit me një kusht. Falyastajibu li, që ata ti përgjigjen Allahut para se ta lusin, ti përgjigjen atij që pastaj Allahu tua pranon lutjet. E çka është përgjigja jon karshi Allahut? Si duhet që ne ti përgjigjemi ati, pasaj ajme na u përgjigj njeve? Për këtë dhe që kanë dërlidhët me te, do të munduhem që të flasim në emisionet në vazhdim. Lusë Allahu në zogjel diri atëherë që Allahu të na ru nga gjdoj keqe, të na jap të mira në këtë dhe në botën tjetër dhe të na bëj nga robërit e mirë që lute në vazhdimisht. Me ka që përfundoj, sallallahu sallam ala nëbina Muhammed.